Infarktet e zemrës po ndodhin edhe tek të rinjt. Për mjekët kardiolog në QSUT, tashmë janë bërë të zakonshme urgjencat kardiake edhe në moshat e reja. Thuajse çdo ditë paraqiten në këtë shërbim të rinj 26, 30 apo 35 vjeçar me goditje në zemër. Abuzimi me droga dhe jeta sedentare janë shkaktarët kryesor që po rrezikojnë zemrën dhe jetën e të rinjve. Dikur ishte tabu mosha, sot jo. Sot gjejmë infarkte në mosha fare të reja, 26, 28, 31, 35, çdo ditë bëjmë 9-40 vjeçar. Pse? Për shkak të abuzimit me drograt kryesisht, për shkak të jetës sedentare dhe stresit të shtuar. Problemet kardiovaskulare zënë vendin e parë për sëmundshmërinë dhe vdekshmërinë edhe në vendin tonë. Kardiologu Tauland Gishto na tregon se ndryshe nga shërbimet e tjera, urgjencat dhe fluksi punës në kardiologji janë njësoj gjatë gjithë vitit. Po përse zemra po preket më shumë se organet e tjera? Patyshim që stili jetës sot është një jetë orientuar drejt mungesë aktivitet fizik, pra një jetë sedentare. Ai që air pollution ose ndotja ambientale në gjithë botën ka ndikuar në aktivizimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Dikur ne thoshim që mosha, hipertensioni, diabeti, dislipidemia, duhani ishin faktorët kryesor për aktivizimin e sëmundjeve kardiovaskulare, por sot fokusi botëror po orientohet edhe nga rolin e faktorëve jo konvencional, siç është air pollution ose ndotja ambientale, siç është obeziteti. Ndërkohë në këtë verë të nxehtë, karakteristike urgjencave kardiovaskulare kanë qenë aritmi dhe goditjet nga dielli. Mjekët këshillojnë qytetarët, veçanërisht të sëmurët kardiak, të shmangin daljet në orët e pikut, si dhe të bëjnë kujdes me trajtimin me medikamente. Kemi goditje nga të nxehti dhe aritmit të lidhur kryesisht me ekspozimin e tepruar në të nxehtë. Gjithashtu kemi të kompensimet që vijnë si pasojë dehidratimit, që ndodhin kryesisht gjatë ekspozimeve në orët e pikut, që janë nga ora 11 paraditës deri në orën 5 mbasdites. Ndaj të gjithë qytetarëve në përgjithësi, në sidomos smurë kardiovaskular në veçanti, ne u propozojmë që të qëndrojnë jashtë këtyre orëve të pikut, pra mos të ekspozohen, dhe pushimet e tyre të kalojnë të fokusuara para orës 11 dhe pas orës 5 mbasdites. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, 53% e vdekshmërisë botërore kanë shkak problemet e zemrës.